Kaosi në qytete për shkak të ngjecjeve në transportin privat nuk ka të ndalur. Këto të fundit tashmë 5 muaj nuk kanë marrë paratën nga qyteti i Shkupit për shpenzimet për naftë, mirëmbajtjen dhe servisimin autobuseve, si dhe pagat e shoferëve. Qytetarët të idhëruar nga pritjet e gjata në përstacione akuzojnë kryetaren e Shkupit Danila Arsovska se qëllimisht po heshtë dhe po bëhet e shurdhër ndaj kësaj problematike. Ska heq, ka partëm dhe 57 që më tëpë më hypë 9 që në më shku në spital. Në mëjtë që 20 që janë shumë më problem se që jera të ketë, po edhe 9 që janë problem. Këtu ka një farë mos marveshje, nuk e di se shka është mos. Pritë njerës ka një orë në shutë ka që të burgi. Jo kanë pagu, jo kanë pagu, jo kanë naftë, s'kanë naftë, nuk e di më nëse shka është. Në jo është problem me ty në nuk është të jorë. Për blogu se që ka autobus, në istiredëm një autobusit. Що його робота не знаємо ні, що далі ова гляду на чолничката, що й на центр Даніела, далі вона нічого не се платені, вікат чекаме сусати, гляди, колко гужба є створена. Ти на кой автобус го чекати? Па біло кой да дойде, до центр заводиме там, нема ні автобусі, нема нічого. Qytetarët e revoltuar thonë se mungesa e transportit po u shkakton në probleme në punë dhe humbjen e terminave për kontrole në për institucionet e shëndetësore. Si çeka me zana rabota, dolgo vreme ne ti veruva, znači se autobus, vi ne imam zborovi, togu spe vrugarni, togu što smo luti, mislim, i plaćam i pak da nemaš autobus, to je nešto katastrofa. Dosta autobusi što ga nema, što se ga žal, nisam jas, tako što i kasnime na rabota. Не знам, катастрофа со автобусите. 24-ка Киселово да најпроблематичен автобус. Треба дефинитивно да пуштат повеќе автобуси. Да. 24-ка, затоа што голема е на селбата, изгрешија што е скратија таа до горе, до Сопиште што беше. Многу гужва се прави. Поредовни да бидат. Нга qyteti Shkupit e sërishë nuk në dhan asnjë përgjigje për këtë problematik. Edhe shoferët autobuseve thonë se nuk kanë asnjë informacion për fatin e tyre. Nga e hëna nuk e përjashtojnë mundësinë të hidhen në grev. Дали имате одговор веќе од град Скопје? Значи, дали ќе ви пуштат пари за значи, што ќе имате? Не, за него, за него, да ништо. Transportuesit private thonë se qyteti i Shkupit thuajse vazhdimisht tallet me fatin e tyre, duke shpërfillur kërkesat e për shlyerjen e borxheve të mëdha që kanë ndaj transportuesve privat.